Unë jam derrkucja Pepa. Ky është vëllai im Xhorxhi. Kjo është nëna derrkuce. Dhe ky është baba derri. Derrkucja Pepa. Makina e re. Sot Pepa dhe familja e saj do të dalin shëtitje me makinën e kuqe. Si thoni, a ta ulim çatinë? Po, të lutem. Pepa dhe Xhorxhi e duan makinën e tyre. Të gjithë gati? Gati! Atëherë le të nisemi. Unë e dua makinën tonë. Edhe makina jonë na do ne fëmijë, apo jo? Oh, mos, makina nuk duket shumë në rregull. Çfarë nuk shkon, babi? Nuk e di. Le ta çojmë në garazhin e gjysh qenit, ai mund ta rregullojë. Mendim i mirë, mama derrkuce. Gjysh qeni ka një garazh. Ai është shumë i zoti për të ndrequr makina. O zot baba derr, makina jote nuk duket në rregull. Të lutem, a mund ta ndreqësh gjysh qen? Po, por do të duhet një ditë e tërë. Oh. Ne donim të dilnim një shëtitje me makinën tonë. Mos u mërzisni, mund të merrni hua këtë makinë ndërsa unë ndreq tuajën. Faleminderit gjysh qen. Doni ta ul çatinë? Po, të lutem. Thjesht do të shtyp këtë butonin e kuq. Sa makinë e zgjuar. Kur të ktheheni do të kem ndrequr makinën tuaj. Faleminderit gjysh qen. Mirupafshim. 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 Pepës dhe familjes së saj u pëlqen shumë makina e re blu. Ka kaq shumë butona në këtë makinë të re. Çfarë bën butoni i gjelbër, babi? Le të shohim. Dritare magjike! Babi, bëj dritaret magjike të ulen. Po butoni blu, çfarë bën? Unë nuk e di. Le të shohim. Unë e dua këtë makinë të re. A mund ta mbajmë? Jo, nuk mund ta mbajmë, Pepa. E morëm hua vetëm për sot. Oh! Oh, jo, më duket se do bjerë shi. Bëjmë mirë ta ngrejmë çatinë. Atëherë, kush është butoni për të mbyllur çatinë? Ups, sa u taq. Aha, ky duhet të jetë butoni. Makina e re e spërkati babaderrin me ujë. Babi u taq, ajo nuk është çatia. Ky buton. Ups, s'është ky. Ky, ky buton. Babaderri e ka harruar se cili buton mbyll çatinë. Kjo makinë nuk po më pëlqen fare. Le të provojmë butonin e kuq. Ura! Po me sa duket shiu pushoi. A mund ta hapim çatinë sërish? Ah, po. Cili buton ishte? Është i kuqi. Ura! Gjysh qeni e ka rregulluar makinën. Makina u ndreq. Ura! Faleminderit gjysh qen. Mbaje kusurin. Faleminderit babaderr. Mirupafshim. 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 Pafshim, pafshim. Është mirë që kemi përsëri makinën tonë të vjetër. Më pëlqen makina e re, por makina jonë e vjetër më pëlqen më shumë. Dhe unë mendoj se edhe makina jonë e vjetër na do, apo jo? Peppa Pig. Peppa Pig.